Partia Socialiste ka lëshuar një nga akuzat më të rënda drejtuar kryeministrit Berisha. Nënkryetari i grupit socialiste Erion Braçe publikoi përballë medias një zarf të ardhur në adresë të Partisë Socialiste, që siç tha ai, përmbante kërcënime serioze për jetën ndaj tij dhe kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama. Është një kartolinë dhe brenda kësaj kartoline është një CD. Në anën e pasme të cilës është materializuar ky tekst. Ke 24 orë kohë, ndryshe të gjithë kanalet televizive do ta publikojnë. Vjon me një numër telefoni që nga prefiksi duket që është i Maqedonisë, dhe në fund fare ka emrin Daud Kadriovski. Në përmbajtje të kësaj CD-je, kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë, Edi Rama, dhe unë, deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, tregohemi nga shtetasi Daud Kadriovski, i njohur për CV-n e tij kriminale, i kërkuar në më shumë se 13 shtete, i përfshirë në aferat më të ndyrat të krimit të organizuar dhe korrupsionit pikërisht në këto shtete. Dëshmon në thojza, jemi përfshirë në përdorim dhe në trafik droge, dhe në fund fare në 2 vrasje të 2 shtetasve. Njëri këtu në Tiranë dhe tjetri duke e hedhur nga kati i 3 apo i 4 në Shkup të Maqedonisë. Për këtë çështje deputeti Braçe theksoi se është vënë në dieni edhe presidenti i Republikës, ndërsa bëri publik edhe emra të tjerë të përfshirë në zarf, të cilët janë politikanë të lartë në Kosovë dhe Maqedoni. Njëherëzi në përmbajtje të kësaj CD-je përmendet pothuajse gjithë klasa politike shqiptare në rajon, duke përfshirë Hashim Thaçin, për të vijuar me Jakub Krasniqin, për të vijuar me Ramush Haradinën dhe familjen e tij, dhe për të zbritur deri tek klasa politike e shqiptarëve në Maqedoni, duke përfshirë Mendu Thaçin dhe partinë e tij, apo më tutje edhe Imer Selmanin dhe partinë e tij. Pra është një CD komplekse, ku një prej përfaqësuesve më të rregjur të krimit të organizuar, me sa duket i lirë së fundi, shfaqet i përdorur politikisht nga Sali Berisha dhe strukturat e tij okulte për të përfolur, për të shpifur, për të atakuar, për të sulmuar, për të njollosur pothuajse përfaqësuesit kryesorë të politikës shqiptare, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rajon. Natyrisht, gjithë secili mund të pyes sot se përse po sulmon Sali Berishën apo atashon këtë çështje me Sali Berishën. Natyrisht, momentin e parë kur jam njohur me përmbajtjen e kësaj CD-je, kam çuar në mendje seancën parlamentare të diskutimit të buxhetit të shtetit për vitin 2011. Seanca është e datës 25 nëntor 2010. Dhe menjëherë pas fjalës time, në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në sallën e Kuvendit, Sali Berisha është shprehur eksaktësisht kështu. Pse nuk e thua? Jo more zotri, ti je i keq përdorur. Je keq përdorur një njeri që ka një histori, ju keq përdorur një njeri që ka një histori shumë të dhimbshme personale. Një histori të dhimbshme sociale dhe politike. Ti i di shumë mirë lidhjet e tij me Kadriovskin. Se janë edhe të tuat. Po, janë edhe të tuat, se janë me dëshmi. Ti e di shumë mirë historinë e të ndjerës Dil, se është historia jote dhe Edi Ramës. Ti e di shumë mirë historitë e Ginës. Ti e di mirë, ti je zëvendësi i tij këtu sot. Prandaj dhe ti zbuan as përpara shpirtrave të 4 foshin. Ky është proces verbal i seancës plenare. Dhe këto që sapo citova janë fjalët e Sali Berishës. Të bëra në datë 25 nëntor të këtij viti. Ndërkohë që kjo CD, me dëshmimin në thonjza të Daud Kadriovskit, ka pas në sfond një pemë krishtlindjesh, që do të thotë që kjo ka ardhur në kohë pas këtij urdhri verbal të Sali Berishës në krye të strukturave okulte që bashkëpunojnë sot me krimin e organizuar për t'i mbyllur gojën Partisë Socialiste, kryetarit saj dhe deputetëve të angazhuar në luftën kundër
trafikut dhe korrupsionit të qeverisë së Sali Berishës. Fill pas konferencës për shtyp rreth mesditës, deputeti Erion Braçe shkoi në prokurorinë e Tiranës, ku dorëzoi kallëzimin penal për shpifje dhe kërcënim për shkak të detyrës në ngarkim të dërguesit të zarfit.